Pse nuk pranuve me hi asnjëherë në komand shtabit përgjithshëm Drenicës? Po fol Në 98, komandën Adem Jasharit, 99. mas tina më kovet. Jo, mas 90, mas Romis Mas Adem Adem Jasharit, Jasharit. qysh, më ardha i prej Zvicrë me më komandu mu, që më konë në para ti aty, a? Pa kuptim, deri në ditën që vra Adem Jashari, në kohë ushtari Adem Jasharit, mas ti më kovet. Po veç, a do tha 91, Ta kam dytën. bërë LPK-ja, komandën në Ja komandën kon PK-s, po du me. ja kon me Suleiman Selimin se thash Unë bashkë po nuk. jaran me Suleiman Selimin, s'kam mujt me më kandu, se ajo ku më rizon. Po nuk Po po jaran, jaran, jo, ka qysh ka. E ka dita që Suleiman me më komandu mu. Se mu më ka komandu vetëm Adem Jashari. Mas ti më ko vetë qysh, tash Suleiman Selimi, ai që vorë për Zvicre, ai që vorë Fatme Lima, me ko komandant jemja. Pa ata ka ditën nuk ka nej, Fatme Lima u qunë kom kur i mion. Kur orë me Shukri Bujën e me këtë Hashim Thaqin e që në ardhë në 1998 mas vrasjes së Adem Jasharit. Si më hinë në një koni fshat aty në Xhavit në Rokut, kur i mion tonin që në kom. Tani ata e pronën, LPK e pronën komandot, jo na i bojnë komandantat, unë se kom di që do të më thonë unë jam komandant. Mënu që komandanti edhe qeveria vendosin, se unë jam konë majri atër. Po tani sa të ndu. Shteti vendos, tani ata thëshin, ja, i prushin të rregulloret të ushtrisë Shqipërisë. Thëshin që të e rregulloret, unë ja qësha kushtetutën e Kaçanikut. U i thësha që kjo mërë shteti jonë, o djem, na nëse nuk luftojmë bazë që soj kushtetute, në bazë çka kemi luftu? Masit kryet lufta na e morëm qafë veten, dhe që ka ndodhë, sepse e kena morën qafë veten. Sikur të kishim pas kushtetutën, kushdo që e ka shkel kushtetutën e Republikës Kosovës, ka mujt me marrë dhe dënimin e meritun. Po jo kushdo që ka rrajt filonin, njoni o tradhtar, hajt dil tash jap jap plum. S'funksionon shteti ashtu. Shteti funksionon me baza ligjore, me kushtetut. Kushtetuta e Kaçanikut ka qenë kushtetuta 74-ës dhe ka qenë vazhdimësia. Ndërsa këta kanë qenë vazhdimësi e luftës partizane Dushan Mogoshës e Mladim Popoviqit e Fadil Hoxhës, ne kemi qenë vazhdimësi e luftës Xhafer Devës, Mister Bajraktarit edhe Adem Jasharit edhe Shaba Polluzhës.